Michael Schumacher nuk ka bërë manovra të rrezikshme përpara incidentit në pistën e skive. Është ky mendimi i prokurorisë franceze në bazë të imazheve të telekamerës e vendosur në kaskën e ish-kampionit të botës në Formula 1. Sipas prokurorisë Albertville, edhe shpejtësia në momentin e aksidentit nuk ishte e madhe, rreth 20 km në orë. Në konferencën e parë përshtyp prokurori i gjykatës Albertville, Patrick Hinsey, ka ndërtuar incidentin e Michael Schumacher duke konfirmuar përplasjen me një shkëmb, humbjen e kontrollit dhe rrëzimin në një shkëmb tjetër. Por prokuroria nuk ka ditur të përgjigjet shumë pyetjeve të gazetarëve si në rastin e ndihmës për një fëmijë. Sipas Kinsit, kamera ka një pamje shumë kufizuar, ndërsa filmimi zgjat 2 minuta. Ndërsa në rastin e ekzistencës së një video tjetër të filmuar nga një turist, prokurori ka dashur ta mbajë informacion konfidencial. Në konferencë përshtyp është theksuar se në këtë zonë kanë ndodhur 50 incidente shumë të rënda, duke vënë në dyshim elementet e sigurisë. Në vitin 2009, gjykata e apelit në Chambéry dënoi impiantin e Mary Bellit për mos raportimin e disa shkëmbimeve në Madua, një nga dy pistat ku bënte ski Schumacher. Padia erdhi nga një vajzë 24 vjeçare që psoi thyrje të shumta dhe lëndim në kokë, duke qëndruar në spital për 2 vjet dhe u dëmshpërblye me një shumë prej 86.000 euro.